Mos guxo të dorëzohesh. Shto numrin e refuzimeve, shto numrin e jove, nëse do më shumë sukses. Mos guxo të kënaqesh me pak. Mos guxo të bësh hapa prapa. Nëse je i lodhur, mëso të çlodhesh, por jo të dorëzohesh. Vendos një standard më të lartë. Dil nga zona e rehatisë. Nëse ata përreth teje nuk kanë të njëjtat standarde me ty, nuk ka justifikime, gjej njerëzit e duhur. Nëse të tjerët nuk kanë besim te ty, nuk ka justifikime. Ti duhet të besosh tek vetja jote. Nëse nuk mund të bësh një hap të madh përpara, vogël, pa justifikime. Në çastet e vështira mos u dorëzo. Ti po shkruan fatin tënd. Mund të jetë i vështirë, por e vështirë nuk do të thotë e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur përveç limiteve të mendjes. Një bindje e gabuar është si një gomë e shpuar. Ndryshoje, merr vendimin tënd sot, pa justifikime. Thuaj, unë jam i vetmi që kam, por jam edhe zgjidhja e tij. Emocionet të ndihmojnë ose të turpërojnë, prandaj mund t'i çojmë në shkollë dhe t'i edukojmë ato. Nuk ka justifikime. Mos thuaj nuk kam kohë. Shfrytëzoje atë që Zoti të ka dhënë, që është e mjaftueshme. Mos u dorëzo. Mos lejo që njerëzit negativ të vjedhin kohën tënde. Largoj ata nga jeta jote, ose rrite çmimin tënd që ata të largohen vetë. Shoqërohu me ata që të lidh e ardhmja dhe jo e shkuara. Kërko ndihmë, jo vetëm se je i dobët, por sepse do të qëndrosh i fortë. Duaje veten, jepi dashuri pa kushte njerëzve. Nuk ka justifikime kur dashuria paraprin suksesit të ndjek. Përsërite vazhdimisht. Nëse unë ndihmoj të tjerët, unë ndihmoj veten.